Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Allahu na zotë falënderoj për këtë falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj që nuk i takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut azhual dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lenë Allahut azhual do të vazhdojmë të flasim rreth gabimeve apo dukurive negative të burrave karshi grave. Si gabim i radhës, të cilët bien burrat apo e bëjnë burrat, është ignoranca për pengesat e gruas. Qëllimi është, më thëmë, ignoranca e disa burrave përsa i përket natyrshmërisë së gruas. Për arsye se gruaja dallohet nga burri. Lejse dhekeru kel untha, thëtë Allah s.w. nuk është burri sikur se gruaja. Për burri është krijesë tjetër, gruaja është krijesë tjetër. Edhe mosnjohja e burrit gruas, apo mosnjohja e burrit përse i përket natyrshmërisë gruas, ka mundësi me lind probleme ma vonë. Pra syve se gruaja është krijes tjetër, do më thonë, ka menstruacione, ka lehoni, ka shtatzani, ka periuda, do më thonë, në përmjet të cilat kalon ajo, edhe në ato periuda gruaja apo gjendja e gruajës ndryshon. Nuk është, do më thonë, si kurse në kohra qera. Shemon kohën e menstruacioneve, gruaja është ma e dopt, nervozot, ka ma te për stres, lodhët. E tina se si burë nuk i di këto, ka dhemje po ashtu, prej, dhe më thonë, dhemje e menstruacioneve, nëse ti si burë nuk i di këto, me ndonë do shta se gruaja, dhe më thonë, ka ndo një problem qëtër, ose nervoz, ashtimi nervozës e saj, ka mundësi, dhe më thonë, me linë probleme me syush. Ose koha, dhe më thonë, e leonis, po ashtu, dhe më thonë, koha e lingjes, ku gruaja kura shtatë zane, atëre ka mundësi me pengu disa erna, ka mundësi me urejt burin e vetë. Kjo nuk është ajo, do më thonë, se urem prej zemrës burit e saj, mirë po si simptom i shtatë zanis, ashtë do më thonë, nga njerë do gëra i urejnë burat e veta, e urejnë shtëpin, i urejnë disa gjene, buri ka mundësi me mendu se gruaja nuk e donë burin e saj. E atëre ka mundësi me ardë, do më thonë, deri tek problemet ma vonë, edhe kështu do më thonë shumë letë me ardhë deri te divorci mes tyre. Për këtë arsye është mirë që çdo burr para se të martohet ose pasi që të martohet, edhe pse preferohet më herët, që të marret lexon libra për sa i përket natyrshmërisë së gruas, edhe problemet që i ka ajo, edhe me çka ballafaqohet ajo, me qëllim që ta kupton sa më mirë natyrshmërinë e saj, edhe din se si cilët me të edhe të bashkëpunon me të, edhe të kenë, do më thonë, jetë më të lumtur bashkëshortore, edhe mos kenë, do më thonë, problema mes tyre. Gabim tjetër i burrit karshi gruas është afrimi i burrit kur gruaja është në kohën e menstruacioneve. Pra, ne e cekëm se gruaja, do më thonë, Allah s'u gjel e ka bë, do më thonë, që të ketë menstruacione, është një periudë, do më thonë, mujore, ku gruaja do më thonë 6 apo 7 apo disa dit, do më thonë në ka gjakderdje. Në ato periuda, burit i ndalohet që t'i afrohet asaj, pro që dhimi është kryerja e mardhënjeve, mes burit edhe mes gruas. Për këtë arsye, muslimani e di se do më thonë nuk duhet që t'i afrohet gruas vetë. Thotë Allah s'u qëll, wa jes elune ke anil mahidh, thotë të pyesin u Muhammed për të përmua ishmet e grave, kul hua edhen, tha atë zilun nisa fil mahid, thuaj se ajo është flicin, është e papastër, edhe largonu grave të juaja në kohën e menstruacioneve, wala të krabuhun në hata jetu hërn, edhe mos ju afron në atyre deri sa ato të pastron, fe idha të ta harnë, fe të hun e min hajtha e mërkumullah, e nëse ato pastrohen, atyre afrojën e atyre, ashtu si që kam suar, apo si që urdhëroj, Allahu azogjel, inna Allah ju hebbo të wabin, wa ju hebbo lë muhte tahirin. Allahu i do ata që pëndon, edhe Allahu i do të pasrit. Pra thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, se mardhënja në kohën e menstruacioneve me gruën, është e ndalume me mendimin e krejt ulemave. Pra ka unitet në mesin e ulemave se ndalohet kryerja e mardhënjeve,
mes burrit edhe mes gruas në kohën kur ajo është me menstruacioneve. Thot Ibn al-Qayyim, thot marrëdhëniet me gruan në kohën e menstruacioneve është haram, qoftë ajo me shariat apo qoftë ajo domethënë me natyrshmërinë e njeriut, nga se është e dëmshme. Edhe thot mjekët e ndalojnë edhe paralajmërojnë nga kryerja e marrëdhënieve mes burrit edhe mes gruas në kohën e menstruacioneve. Mjekët i cekin shumë pengesa dhe shumë probleme, çka ka mundësi që të ndodhi nëse burri kryer marrëdhënie me gruan në kohën e menstruacioneve. Ata i cekin shumë infeksionet, pastaj ka mundësi e cekin që të infektohet edhe burri, mirëpo edhe gruaja, prej gjakut i cili rrjedh prej gruas nga sa është pa pastërtin, edhe e cekin se ka mundësi me ardhë deri te steriliteti edhe i burrit, mirëpo edhe i gruas, kjo do të thonë e cila është edhe më rrezikshme. Edhe pse ka mundësi do të thonë që të vinë edhe infeksione shumë tjera të ndryshme, për këtë arsye Allah Zogjel e ndaloi. Edhe mjekët e ndalojnë, edhe natyrshmëria e njerëzit e ndalon, nga se çdo njeri e din se ai është gjak i papastër. Për këtë arsye duhet që të i largohet, edhe nuk lejohet që të afrohet një musliman gruas së vet. Ata mjekë të cilët sot pretendojnë se i lejohet që t'i afrot burri gruas së vet në kohën e menstruacioneve, ajo është gënjeshtër dhe nuk është realitet, nga sa ata janë njerëzi e psharak, nuk u intereson fare dëmi që ka mundësi që t'vije ma vonë. Për këtë arsye ata preferojnë që të kryen marrëdhënie, thonë që nuk është problem nëse përdor të më thonë mjetet që ka të mbrojnë. Mirë, po kjo nuk është e vërtet, për arsye se ka mundësi që të ketë dëme qera edhe nëse përdor mjetet kontraceptive ose mjetet të më thonë që ka të mbrojnë prej të më thonën smunjeve. Për këtë arsye muslimoni duhet të praktikon fene Allahut, pa marrë për arsye se që ka thonë mjekët apo që ka thonë shkenstart disa për tyre, për arsye se mjekët e din shumë mirë se që ka të thotë gjaku i menstruacioneve dhe sa është i dëmshëm në atë kohë që të kryu, do më thonë marrëdhënie. Kjo vlen edhe për kohën e Leonis, njëjt. Për këtë arsye edhe në kohën e Leonis, kër gruaja lind, 40 ditë nuk duhet t'i afrohet burri gruas, nëse do më thonë zgjat gjaku, për arsye se ka mundësi me zgjat më pak, edhe më tepër është 60 ditë. Më tepër se 60 ditë është gjak, do më thonë, i qërgullimeve. Për këtë arsye burri duhet më mësu përse i përket dispozitave menstruacioneve të Leonis edhe do më thonë gjërave tjera. Kjo nuk do me thonë se njeri o kur gruaja i ka menstruacionet nuk duhet që të flenë me te apo të jafrot asaj, apo të prejkë atë. Për asyje se qifut në kohën, apo qifut do me thonë si gjdijet, do me thonë nuk ja kanë afru, apo nuk ju kanë afru grave të tyre në kohën e menstruacionet. Nga sa ta e kanë konsideru se gruaja në atë momente është e papastë, është e fliqt. Për këtë arsye ata janë largu në dhoma tjera ose në shpi tjera, ose kanë nejtë, do me thonë, gruaja në dhomë veti, burri kanë nejtë në dhomë veti. E kjo pa dyshim shariat e Allah të Zogjel nuk ka arë kështu. Kanare kanë pyt për nga merin Allah të Zogjel, i kanë thonë ja Rasul Allah, e kanë pyt për këtë qështje, për qështje e menstruacioneve, atër Allah të Zogjel të më thonë, e kanë zbit ajetin, wa e selu në kanë il mahit, pyesin ty o Muhammed për të përmuash me të grave, thua se është pa pastërti, largohin në grave, kone menstruacione, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thot isna u kulle shejin, thot bani, thot çdo sen me grat e juaj janë kone menstruacioneve, përvecë një qahut. Do më thonë nuk lejot vetëm se kryerja e mardhënjeve me gruan në organin e saj në kohën kur ajo i ka menstruacionet, kurse çdo sen tjetër lejohet që të bëhet. Shkon me sruki çeke, do më thonë shkon me sruk te Aisha radiallahu anha, edhe Aisha radiallahu anha do më thonë ka qenë shtëpinë e saj, edhe shkon me sruki ta pyet Aisha radiallahu anha, edhe kur shkon i cek se kush është, i thot i jepjeni leje që të hyjë, thot me sruki në shtëpinë. Do thonë shtëpinë e Aishës, qëllimi ka qenë do më thonë se Aisha ka qenë me një vend tjetër, me tyre ka pas do më thonë perde, mos mendojnë dukush se ata janë pa njëri me tjetrin, njëri me tjetrin. Edhe kur hyn me sruki në shtëpinë e Aishës e pyet, jo thot, i thot oj nëna ime, pra për arsye se Aisha ka qenë rangun apo është rangun e nanave tona, i thot dua që të pyes diçka po më vjen turp. I thot mos të vjen turp për arsye se unë jam nëna jote ti e biri im. I thot dëshiroj që të pyes për çështjen e menstruacioneve, çka duhet që të bën burri në kohën e menstruacioneve. I thot Aisha radhiyallahu anha, thot çdo sen përveç e organit të saj. Pra burrit i lejohet që t'i afrohet gruas së vet edhe të bën me të çdo sen përveç se do me thonë ti afrohet organit të saj. Kjo nuk do me thonë se nëse të ndalohë që ti të kryesh mardhënje me ten në organin e saj,
se të lejohet që të kryesh marrëdhënie nanusin apo nanus me të. Kjo është domethënë gabim tjetër shka e bojnë burrat. Për arsye se plot prej burrave duke e ditë se ndalohet që të kryet marrëdhënie me gruan nanus, që të kryet marrëdhënie me të në organin e saj, atëherë shkojnë edhe kryen marrëdhënie nanusin e gruas, edhe me këtë e bën një mëkat shumë të madh, mëkat shëmtum, e cila është edhe gabim prej gabimeve tjera të cilat i bojnë burrat karshi grave të tyre. Pra, kryerja e marrëdhënieve nanusin e gruas është haram i madh, edhe ndalohet rrëpsisht fetarisht. Thot Imam Neveviu, thot se Allahu Azza wa Jall, ose thot se e kanë cek ulemat, përsa i përket ajetit, fe tu harthekum enna shi'tum, se afronjuni ju arave të juaja ashtu si çdoni. Thot Imam Neveviu, thot se ara, apo qëllimi Allahut, se e ka cek me ara është qëllimi organit, për arsye se organit e gruaja është arë, edhe ara thot, ajo thot mbjithet, edhe aty thot hidhe thot fara, pro në organ thot aty thot është vendi ku hidhet fara, edhe pastaj i jepet do me thonën fryti, pro qëllimi është do me thonën fëmija, kurse nuk ka mundësi që anusi qëtë vendi mbjedhjeje, qëtë do me thonë fush apo qëtë arë, ku vend ku ka mundësi që të mbjedhet fara aty. Për këtë arsye thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, thot se marrëdhënia apo kryerja e marrëdhënies me gruan nanusin e saj, apo thot do me thonë duke qenë ajo me menstruacione apo pa menstruacione, thot është haram, për arsye se kanë ndarë shumë hadithe, edhe thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, thot se nuk dihet askush nga ulemat, edhe nga selefi, edhe nga halefi, se e ka leju këtë. Thot madje kjo konsiderohet si homoseksualizëm i vogël. Pra kryerja e marrëdhënieve nanusin e gruas, thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, konsiderohet se është homoseksualizëm i vogël. Për këtë arsye thot Shejhul Islam Ibn Tejmije, thot nëse ata e kryen këtë mëkat, ata duhet që të ndëshkohen, edhe duhet ndëshkimi i tyre të vijë domethënë nga ana e gjykatit apo nga ana domethënë i imamit, nëse kuptohet domethënë gjendja e tyre. Edhe duhet që të vendisohen. Për këtë arsye muslimani duhet që ta dinë se nuk lejohet që të kryet marrëdhënie nanusin e gruas. Thot Ibnul Qayyim se nuk ka ardhur në gjuhën e asnjë pejgamber prej pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, ose nuk ka ardhur as në gjuhën e ndonjërit prej ulemave të selefit apo të halefit se lejohet që të kryet marrëdhënie nanusin e gruas. Edhe nëse ndokush e cek se ka ndonjë argument, aja është shpifje ndaj tyre ose është argument domethënë i kod. Thot Ibn Abbasi, thot për ajetin fa'tu hunna min haythu amarakum Allah, afrojuni grave domethënë prej atyre vend apo prej ato, afrojuni grave aty ku ju ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Thot Ibn Abbasi, thot se qëllimi thot është organi i saj. Thot kush i tejkalon thot kufit e Allahut Azza wa Jall, vetëm se bien gjuna i tejkalon kufit e Zotit. Për këtë arsye thot Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, thot se është i mallkuar ai njeri. I mallkuar është ai njeri i cili afrohet gruas së vet nanusin e saj. Kurse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu Azza wa Jall nuk ka për me shiku atë njeri i cili kryen marrëdhënie me gruan e vet nanusin e saj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai njeri i cili afrohet gruas së saj duke qenë ajo me menstruacione, ai njeri i cili afrohet gruas së vet nanusin e saj, edhe ai njeri i cili shkon tek fallxhori apo tek magjistari, vetëm se ka bo kufër me atë që i ka zbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra njeri i cili afrohet do më thonë është mëkat prej mëkateve të mëdha. Edhe për fat keq plot prej musliman, mos thonë plot, po një numër prej musliman e veprojnë këtë. Ose nga ignorancë e tyre, ose nga epshi e tyre i tepërt, nuk kanë mundësi ta kontrollojnë vetë vetën e tyre, edhe bijnë do më thonë këto gjuna. Për këtë arsye është mirë që muslimani jeti i vetëdijshëm, jeti i kujdesshëm se çka vepron. Për arsye se nuk ka lojë. Ai vend ku kryhet marrëdhëniet është vend i fllisht, ku ka mundësi domethënë sipas shkencëtarëve tipën shumë smundje. Ai njeriu i cili kryen ato vepra, le ta dinë se i ka bën mëkat për mëkatëve të mëdha Allahu Azza wa Jall. Plus asaj e ka shkatruar vetveten e vet në shumë aspekte, qoftë aspektin e trupit të tij, qoftë aspektin e mendjes së tij. Edhe ulemat e cekin domethënë shumë prej smundjeve që ka mundësi që të ndodhin. Edhe ka mundësi që ndikon psikikisht e ka i vezvese ma vonë të i vinë tepër.
edhe e cekin se ka mundësi t'i vinë smuje ndryshme, infeksione ndryshme në trupin e vet, plus asaj e cekin se ai njeri zakonisht i cili e bën kët ka mundësi që të kaplohet me smujen e cila njihet domethënë si manjak seksual. Domethënë njeri i cili është epsharak tepër nuk ka mundësi ta kontrollon epshin e tij asesi. Pra çështja është e rrezikshme. A plot unë e cek ka njerëzit të cilët e bëjnë këtë vepër. Këtë nuk e flas domethënë prej amenjes, po e flas prej asaj që kanë vënë letrat edhe që kanë treguar njerëzit. Për shqiptarëve tanë domethënë foli. Nuk foli domethënë prej muslimanëve nacionalitetëve tjera. Plot. Për këtë arsye është mirë mu deku, me eduku edhe fëmijën tanë që ta dije. Për arsye se kjo është turp. Vajzat e tona që ta ruajnë në thojza virginitetin e tyre, shkojnë edhe kryen marrëdhënie, domethënë bëjnë zinë me burra nanusin e tyre. Kjo është gjendja, kjo është realiteti i jon, dhe është përmetor keq. Për këtë arsye duhet më vendisu fetarisht të duhet mësu fëmit. Fillimisht e zinoja është haram, e mos flasmi domethënë për gjëra domethënë çka i bëjnë ato. Vepër tjetër ose dukuri tjetër apo ose gabim tjetër i burrit kafshë gruas, është domethënë rrahja e gruas pa kontrol, pa kriter, pa kushte. Ka prej burrave të cilët janë, më më themi do më thonën, natyrshmëria e tyre është, do më thonë janë tepër nervos, ose i rritohen shumë shpejt. Edhe ka mundësi për pak problemet që i kanë me gratë e veta, zemrohet, i rritohet edhe do më thonë i te kalon kufit edhe rrej gruan e vetë. Ka prej burrave të cilët mendojnë se rrahja e gruas është prej burërris, edhe ata nuk e din termin burërri qëtër përve se të më thonë të rrahin gruën e vetë. Të më thonë burërri për ta të më thonë fuqi, të më thonë forcë, të më thonë zulum, të më thonë kryelarci edhe mbi sundim i burit mbi gruan e vetë. Edhe shpesh zakonisht arsuetohen me udhëhecin të cilën e marin prej anës Allahut, që të udhëhecin gruan edhe me këtë të më thonë të thonë që ne e kemi edhe drejtë. Kjo është gabim, për asyj se qërshje udhëhecis është qërshje qëtër, është qërshje përgjëtsis edhe qërshje të më thone për kujdeses, së burin dhe i familës. Mirë po, ajo është ka është me qëtishme se qëto burë është e rejnë gratë e vetë, a fillimisht, para se më martu, maherët kanë shku i kanë lutë familartë e vetë. I kanë lutë që të martojnë atë grua edhe ta këtë për gruje. I ka lutë ose ka shku samësit, i ka quë, kujdi unë shka, ditë e natë. Edhe ma vonë, pasi që bëjt një qatë, më thonë, pasi martohet, ma vonë do më thonë e merë edhe shfrizon rastin e vetë, do më thonë fuqin e vetë të arrin atë gruje. E arron me një vakë se ka shku shpeshe dhe ka kërku atë gruje. I arron gjitha. Ashtë problem do më thonë që e ka burri. Në të ishmëria e ti, ose do më thonë në thjesht, do më thonë a njeri, ka probleme. Si do qoftë, du të kuptohet do më thonë se gruaja është individ, është njeri. Kurse Allah Zotë Gjell e ka respektu, bitë Ademit i ka nderu. Edhe nuk është kafsh e cila rrehet si dushti, edhe do më thonë sulmohet si dushti, edhe i bët zullon padresi si dushti. Allah Zotë Gjell thot, wala kat kerem në bëni Adem, thot se ne e kemi thot fisni kru, e kemi nderu do më thonën, bitë Ademit. Edhe i buri cili mendon se presjedhjes mirë së gruas, ashtë do më thonën që ti lirë buri që shë, ta zjedhaj, sa du të mos jedhë mirë apo jo, e ko gabim, por asyë se sjedhja e mirë ndaj gruas është detyrim. Pa tjetër e kije. Nuk është qështje e cila ti e zgjedh, po është do më thonë detyrim, edhe ti du është do më thonë me respektuat. Aja grua e cila rrihet prej anës e burit të vetë, e ka drejtën e plot që shkon të lajmëron familjen e vetë. E ka drejtën e plot shkon të lajmëron familjen e vetë se i bëtë padresi, i bëtë zulum. Ose shkon të lajmëron gjykatin apo të lajmëron imamin. Nëse është qëllimi dhe më thonë për shtetë islam, është drejta e saj, për asyj se është zulum edhe tejkalim i çdo kufini. Ai burr duhet që ta dinë se Allah Zotë është mbikëqyrës mbi të. Edhe hadithet e shumë ta kanë ardhur se pejgamberi sa usem e ka ndaluar do të thonë, e ka ndaluar do të thonë zulumin ndaj grave, edhe po ashtu e ka cek se më i miri prej nesh është ai i cili i respekton do të thonë gratë vetat. Madje pejgamberi sa usem e ka cek se janë shumë keq për një burr të merr ta rrah gruan e vet ashtu siç rrahet një skllav e pastaj shkon ti afrohet të kryen marrëdhënie me të. Për asyje se ti shkon e re,
duke e ditë se ma vonë do t'i afrojsh asaj. A ko ma keq. Pra, për mesë ose me ka thonë e ka cek se shkon e rren, si kur se siq e rren një sklav, gruan tënde, edhe ma vonë shkon edhe i afrojsh asaj. A shumë keq, a shumë turp. Ajo nuk është as sklav, as nuk është, do më thonën, kafsh. Pra është krijesë e cila duhet të respektohet edhe nderohet. Sidoqoftë, ne si musliman e dimi gjithë se Allahu Azza wa Jall nuk e ka anashkaluar rrahjen e grave. Pra shariatin Allahu Azza wa Jall ka ardhë rrahja e grave. Do më thonë që duhet që të rrihen gratë, mirë po me kushe dhe me kriterë, edhe pasi që të përdorin, do më thonë, shumë metoda qera. Metoda e rrahjes në edukatën islame është metoda e fundit e cila duhet që të përdoret edhe atë me urreqe. Metoda e rrahjes në edukatën islame është metoda e fundit e cila preferohet që të bëhet me urreqe. Nëse nuk arrijet asnjë metodë tjetër që të ketë sukses, metoda e fundit është kjo metodë. Edhe ka shkak, edhe ka arsye sepse. Për këtë arsye ne nuk kemi sikurse perëndimor të cilat i shenjtërojnë gratë. Për arsye se shenjtërimi i tyre është i rrejshëm. Ata deri gjej kanë thonë shejtan, deri gjej kanë djek. Asnjë drejt nuk e kanë pas në mesin e tyre gratë. Asnjë drejt. Kur islami ua ka dhënë grave drejtat e tyre, nuk janë njohë mesin e jo besimtarve se çka do thotë e drejt e gruas. E gruaja është konsideru shejtan, është konsideru fliqësin, është konsideru e papastër. Ska pas asnjë drejt qoftë ajo shoqërore, apo qoftë ajo ekonomike, apo politike, apo pa marrë parasysh, asnjë lloj drejte në mesin e shoqërisë ku jetuan. Asnjë lloj drejte. E sot ata pretendojnë se gruaja i ka gjitha drejtat, edhe s'ka drejta burrit ta dëmton gruan asnjë mënyrë, asnjë aspekt. Edhe nëse gruaja rebelohet ndaj burrit të saj, edhe nëse ajo bëhet me ndje madhe dhe krye lartë dhe nuk i respekton urdhat e burrit të saj, edhe nëse ajo e dëmton burrin e saj, edhe nëse nuk i respekton burrin e saj, edhe nëse del pa e pyet burrin e saj, edhe nëse e sjell kënd do shtëpinë e saj pa lënë burrit të saj, ti s'ke drejta mi fal asnjë gruaje. Gruas, do të thon gruas tënde. Kjo është ajo që ka thrasin perëndimort edhe ligjet e tyre, drejtat e grave. Edhe pse kjo shenjtëri është e rrejshme. Pra syri se edhe ata nuk e dojnë. Mirë po pasoj fshihet diçka që tërsen. Fshihet do më thonë e pëshu i tyre. Pra syri se gjitha ato drejta që ka thrasin ata, me qëllim janë që ato të shfaqin bukurin e tyre, edhe ata të bojnë që ka të dojnë vetë me ta. Une kam jetën time, gruaja e ka jetën e vetë. Mirë po realiteti është krejtë që diçka që tërë. Pra syri se 70% në Amerikë i tradhojnë gratë e veta, 70% e burrave, kurse numri shka rrihen në Amerikë, si pas statistikave të tyre është 6 milion vit, 2400 gratë gravë desin nga rrajet e burrave të tyre. Nëse ti i merë shtetit islame, pra syrës ato neve në akuzojnë se shëriati jonë, në lejon që ne ti rrahmi gratë dhe ne jemi barbarë, edhe jemi tekër nga i grave tona dhe ne nuk u japim drejta, letë marri letë i shikoj se sa rrihen gratë e tona edhe sa rrihen gratë e tyre. 6 milion në Amerikë në vit, 2400 prej tyre vdesin nga rrahjet brutale që ka bëjnë burrat e tyre. Kurse shtetin islam meni shikoni se sa rrihen, edhe meni shikoni se a ka gratë që vdesin nga rrahjet e burrave. Pra jo shenjtëri shka e pretendojnë ato ashtë e rrejshme. Edhe ai njeri i cili bie në kurthat e tyre, duke mendu se gruaja nuk duhet që të preket, ai njeri është ignorant në shëriatin e Allahut Azza wa Jall. Ose do me ignoru vet. Para syve se kush është maj më shërshëm? A Allah Azza wa Jall? A janë të më shërshëm krijesat? Nuk ka mundësi me qenë maj më shërshëm dhe i krijesës se sa Allah Azza wa Jall. Allah e di shumë i krijesën e vetë. Për këtë arsye ka vendosur edhe kushte dhe rregulla dhe kritere. Thot Allahu Azza wa Jall, "Wallati takhafuna nushuzahun." Thot ju thot sa i përket grave që ju i druheni mosbindjes edhe sjelljes së tyre nga ana e tyre, thot fa'idhuhun. Thot këshilloni ju ato. Nëse këshilla nuk ban fare dobi. Thot wahjuruhunna fil madajia.
thot atëherë thot largonu thot nga shtrati. Flet domethën veti, largohesh nga shtrati i saj, ti në veti ajo në veti. Edhe nëse kjo nuk ban dobi, thot Allah se u gjel, atëherë thot wadribuhun, thot atëherë thot rrahni thot ato. E si mi rra ato, a me boksa? Si që pojnë domethën shqiptar disa nga ne? Jo, thot për amesh, ose nësi e rreni ato, thot e rrahni thot but. Rrahni thot let e rrahje, cila është rrahje edukimi e jo rrahje ndëshkimi. Rrahje dhune, e cila ja prish ftyrën asaj, edhe cila e dëmton ata. Pra Islami në urdhëron, në mëson, se duhet që të rri, mirë po kur, nëse gruaja nuk të respekton, nuk nderon, nuk i respekton asni liqë tonin, i te kalon gjithë kufit e Allah të zvuqel, atere po, mirë po dhe kjo rrahje nuk është rrahje ndëshkimi, dënimi, po është rrahje edukate dhe rrahje nevoje, edhe rrahje për mos me ardhë deri në diçka qeter, e cila është më e dhimshme. Para syrë se fillimish këshila, nëse nuk bandobi këshila atere, largojnë i thot nga shtrati, nëse nuk bandobi edhe kjo thot atere thot rrahni, pse? Ti ke mundësi atere me longë, mu da për gjusëlan, me li për kërku divorës, dash, s'ko nevoj me prejkë, mos e rrej. Mirë po ti nuk do me mundon nga grua e jote. Do me mbajt atë. Mirë po e she, se një metod qëtër është me sukseshme në këtë rast, atër Allah zë u gjele ka dhe një metod qëtër. Do shta është pak e dhimshme. Mirë po është ma pak e dhimshme se ajo qëtër e cila ka mundësi që të vje pasaj. E pasaj shë ka mundësi që të vje? Divorci. Divorci e shumë ma i dhimshëm. E në këtë rast, thotë Allah zë u gjele përdojnë edhe këtë metod. Se kjo metod ka mundësi që të bëjë dobi. E atëra e përdor këtë metod. Pra ka kushte, kushti i parë është nëse gruaja vazhdon në gjuna edhe mos respektimin pasi që ti ke përdor gjitha metodat. Kushti i dytë është që ti të përshtatet ndëshkimi me mos respektimin apo mangësinë e saj shka e ban ajo. Pra shemo nëse ajo gruaja nuk e ban apo e ban një vepër e cila meriton që të këshillohet, ti shkon e rreth di se ki dështu, e ki përdor metodën e gabueshme. Duhesh me di se cilën metod kur ta përdorish. Por nëse gruaja e bën një mangësi, e bën një gabim që meriton që të këshillohet, edhe ti shkon e rreth ki gabu. Nëse gruaja e bën e meriton ndëshkimi i saj që të largosh nga shtrati i saj, atëherë përdor atë metod. Nëse gruaja e bën një vepër e cila e meriton që të rrihet, atëherë duhet që t'i jepet kjo edukat. Edhe qëllimi jot prej kushteve qira është qëllimi jot që ajo rrahje që të rrahje ilaçi, jo rrahje smundjeje, rrahje do më thonë dëshkimi që ti do më thonë ta marrish edhe ta shkatrosh gruan tënde. Për këtë arsye thonë ulemat but let ta rrahësh me ndonjë shtkop apo me misfak, se gjek edhe ajo gjek pak edhe jo shumë. Pastaj thojnë t'i largosh kokës, ftyrës edhe barkut, nga sa to veta dalohet i silet, edhe ndalohet që t'i thehet ashtë i saj, apo t'i damtohet ndo një pjesë e trupit të saj, mos gjakoset, mos përsëritet e rrahjat njëjtin vend, ma te përse njëherë. Pra ka kushte, ka kriterë, edhe rrahja qëtë për maslahat për dobi, e jo për ndëshkim. E do më thonë, nëse ti i merë këto gjitha i shikon, atere kush kanë ka më i mëshirëshëm dhe i grave? A që kishmi ne, ajo besimtar, të sirët i marin dhe edhe i rrahin gratë e veta, deri në gjenjë sa i qëmë për spitale. E do më thonë, metoda e përdorë mësë rrahjës unë e ceka, sa është metoda e fundit, jo se pëlqet, urret, mirë për nëse nuk ka asnjë mënyrë qëtër, është metoda e fundit, mënyrë e fundit, që ka mundësi që të përdoret me qëllim që të shpëtohet martesa e juaj, për asyje se shka vjen ma vonë, pasaj është më dhimshme. Divorce shumë më i keqë, për asyje se dhem edhe për ty, edhe për grua, mirë për fëmijët. Për këtë arsye rrahja është metod ilaç, mirë po duhet që të përdoret. Dihet kur përdoret, metoda si, sasia sa, edhe do më thonën
dihet do me thonë se qa dhe prot me te. Për këtë arsye si musliman, duhet me ditë këta. Se gjdo te i kalim i kufinit, hingjuna, gjdo rahje e jote, e gruas tënde, jashtë asaj që ka namëson shëriati, do thot se ti i ke te i kalu kufit edhe ki bom më kat, edhe i ki hy në hak gruas tënde. E drejta shka e cej grave, që e ka dhonë perindimort, ka bon që grati rejnë burat e tyre. A e dini ju sot se ka shoqata, organizata dhe burave që ankohen se gratë të tjera i rrahin. A e dinim se ka arë kjo? Kjo ka arë për asyje se drejta që e ka ndonë te për grave, kanë arë të më thonë që mështi prekin gratë fare, asesi, edhe të mbrojnë me liqë, kanë arë që gruja të dëmtoj burin e vetë. Unë e di vetë personalisht e kam lezu që në Meksik një bur shkoj edhe u anku do më thonë prej gravet, prej grua së vetë, që grua vetë e ka rrit tepër. Edhe do më thonë ceka do më thonë një ras për një grua e cilë e ka rrit burin e vetë tepër. Shpesh e ka rrit burin e saj. Deri sa në gjenjë do më thonë burit, i ka rrit turp me shku më anku do më thonën se grua ja po më rrit. Edhe shaka bot deri sa s'ka mujtë me bot sabër më, edhe do më thonën ka kërku divorc nga jo. Edhe më bon, pasi që e ndo, grua ja vetë e cek se unë e më bon, thot, jam pendu tepër, me keqardhet madhe për asyse unë e te prova se e rejta shumë shpesh burin tim, edhe unë vind të turp ti tregoj qerve do më thonë se e kam rej burin tim, edhe kështu erderi të divorci do më thonë mes nesh. Kjo është realitet, me një shikoni do më thonë organizatet jo besimtarve. Kjo është realiteti do më thonë i tyre. Mirë po, kjo është ka e cejka do më thonë du të adin qdo muslimën, edhe plus asaj, studimet e psikologëve bashkohor e cekin se është një lloj i grave. Është një lloj i grave, në mesin e grave që ato e dëshirojnë forcën edhe fuqinë, edhe metoda e vetme apo metoda më e pëlqyer tek ato edukimit është rrahja e tyre. Këto nuk janë as fjalët e mia, as nuk janë fjalët e ndonjë themi muslimanit, por janë fjalët e dietarëve, shkencëtarëve, psikologëve edhe atë jo besimtarëve. E cekin se do më thonë është një loj i grave, janë disa gra, të cilat metodën e vetme, apo ato të cilat e pëlqejnë, është metoda e rahjes edhe e fuqis. Nga se ato gra, si pas studimeve që e në bëmë me to, ato e dojnë fuqin edhe e dojnë forcen e burit. Edhe në këtë rast, ato kur rahen nga ana e burit, ato në gjenjë do më thonë këna si edhe pse ndoshta u dhem pak, mirë po thonë, rrinë me to edhe kanë qef do më thonë me ndejt me to për asyse e ndjenjë vetë vetën e tyre se janë sigur të me ata bura. Gruaja për në të shmëri se saj ashtë e but, ashtë e dopt, ajo e do fuqin, e do forcen. Kur e shef se buri ashtë i but ndaj saj te për do më thonë, e kam qëllim për ekstremin, atëre do më thonë e anë ashkallon atë. Te ne thonë se gruaja e kamona për kom burin, kurse kur burë e pak më i sertë, të ngruaja s'ka mundësi me folë me livrit shumë. Qëllimi nuk është, më thonë, qëllimi është se gruaja, jo se du të mësil kesh me gruan, du të mësil mirë me gruan, but me gruan, mirë po du të me di se kur përdoret fuqia edhe si du të me paracit burnin ta në parasaj. Nëse ti nuk e paracit atë gruaja me të vërtet, kur ka me pasi ti e i dopt, atere ajo do të bisun tonë. Qëto është natërshmëri e gruas? Për këtë arsye dush me ditë, do më thonë me pas, një paraspesh në sjedhe me gruan të ndërë. To janë, do më thonë, studime që i kanë bo, ata nuk janë, do më thonë, fjallët e mija. Pra, do më thonë, lejot, apo më mirë themi, do më thonë, lejot, që të rrihet gruaja mirë po me kushte, me kritere, edhe pse urret, pasi që të përdore në gjitha metodat, edhe qëllimi i Allahut Azza wa Jalla është për një arsye, do më thonë një hikme qëtër që më zvijë, do më thonë deri të një smungje, apo deri të një dhembje më e madhe, është do më thonë divorci mes tyre. Dukuri qëtër, gabim qëtër i burave, karshi grave, është se nga njerë burat ngutën përshpejtojnë përsa i përket divorci të grave. Ka prej burave të cilat divorci nuk e largojnë nga gjuha e tyre. Ta dini gjithë se kjo është rrezik shumë i madh. Për arsye se ai burr i cili i thot gruas së vet se unë divorcova, unë të lishova, dije se ti je nda për gruas tënde. Qoftë ai në tallje apo qoftë ai në seriozitet. Nuk ka lloj me divorc. Nuk ka lloj me termin divorc. Mi thon gruas tënde je e divorcuar, mi thon gruas tënde me një jetë divorci, shko te baba jot, largo prej meje, dil prej shtëpie,
dije se ti nuk e mo burë edhe grua me te. Sa bura i thënë krave dhe veta, je i lishume. Plot. Plot. Ashtë gabim i madh, ignorancë e madhe. Për këtë arsye, Allah Zogjel ka mundu kusht e kritere. E ka bloku këtë derë. Me qëllim që buri mos të ketë atë drejtë që të luar me grunave si donë. Divorci është e vërtetë është në dorën e burrit. Mirë po jo ta bëjë loj. Kur don ai, edhe si don ai. Për epshet e vet ose për arsye se burri xhelozon, për arsye se gruaja nuk ja bën qejfet atij, ose për arsye se i ka qit tepër, më tepër domethën krip bukës, ose ushqimit nervozohet edhe i lëshon gruan e vet. Domethën për arsye të kota, thjeshta. Që nuk ka nevojë, domethën ndodhin ato. Për këtë arsye kujdes. Fjalat divorc let largohet nga gjuha, e jote. Mos të ekziston. Mos e përdor. Mos e frikso gruan tënde me këtë term. Pra sy se kjo i dhem. Se nuk ashtë i let. Ta shkatrosh një jetë të cilën tje ndërton me vite nuk ashtë let. A shëran. Për këtë arsye kujdes. Kur gruaja jote të nervozon, ashtë i vërtet se nga njerë të nervozon. Edhe i te kalon këtë kufit. Mirë po, ashtë mirë do më thonë që të bajsh durin, bajsh sabër. Për këtë arsye, ka thonë prej selefit, kur ti je nervoz, ashtë mirë që grua jote të heshtë. Kur grua jote është nervoz, atëre ti heshtë. Pa që të rënjoni me heshtë në atë momente. Pa që të rënjoni do më thonë me qenë, do më thonën, i matër në atë momente. Thotë Allah Zogjel, wa ashiru hun në bil ma'ruf. Thotë, siluni mirë, thotë me ato, edhe jetoni edhe silloni mirë me gratë juaja. Nëse ju e urreni diçka te ato. Thot Allah subhanahu wa taala, atëra thot ka mundësi që Allah ju t'u japë diçka më të mirë. Edhe nëse ju e urreni për atë vepër, Allah ka mundësi që për arsye se ju bani sabër, në çka e urreni Allah t'ju japë shumë bereqete të tjera. T'ju japë derën shumë bereqete të tjera. Për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se nuk e urren besimtari besimtarën. Nuk do më thonë se ti e urren atë, e tash mi bon pa drejtësi, mi bon zullum. Ti e di kur e martu me te fillimisht e ke pa. Edhe e di, nëse nuk e qeni pajtushëm me atë që e ka, mos e marto. Ma vonë nëse martosh me ta më banë sabër. Mi po nëse ma vonë e ka një cilësit, ke qeni cilësit të cilën ti nuk e donë, ka mund që mi po shumë cilësit qera të mira të cilët ajo i posedon. Për këtë arsye sabrin të cilën ti e ban me te në atë momente, Allah Zogjel ka mund që i do më thonë tjope, shumë gjera qera do më thonën, edhe ti jope do më thonë shumë bereqet. Shembull më të mirë praktik. Thot Ibn Gjozi. Thot se cekët për i thuët Ebi Othman e Nisaburi. I kanë thonë se cila vepër është më e mira të cilën ti e shpreson. E ki bo një vepër të mirë. Të cilën ti e shpreson që kemo është përbli për atë vepër. Thot Ebu Othman e Nisaburi, thot se kur isha, thot i ri, thot prindet e mi doshin me martu. Edhe unë tha refuzua deri sa një vajzë erdh edhe dëshiron ti që të martuat me mua. I ka pëlqyer pra asoj vajze Ebu Othman e Nisaburi, tha dhe pranova. Mirë po ka pranu pa e po. Edhe kur ka dal me po, ja ka kërku dorën, më thonë prindit të vetë, edhe a shpajtu që ta marton, që ka morve që e donë, a e vojës këtë, tha kur e posh se ishte ta shumë e keqë. Plus asaj ta shkeponte, qalonte, më thonë, edhe plus asaj nuk e kishtë një sy, apo ishte e verbër. Si do qovë shumë e keqë. Shka me bo tash? Tha rosh në hal. Tha zemra nuk ma donte. Mirë po tha pasha Allah, në tha, mos ja thej, tha zemra, tha asaj. Para syje, tha se e kuptohë, tha se më donë. Tha pasha Allah, në tha, mos ja prishe, tha zemra, tha asaj. Tha bana, tha sobe, tha ula, tha kokën time, tha dhe e vendosa që të jetoj me te. Tha me te, tha jetova, tha 15 vite. Tha pas 15 viteve, tha vdiqë, tha dhe as njëherë tha zemrën e soj nuk e thejma. Edhe shpresoj të Allahu se kam bo atë durim, atë sabër,
që nëse do të thonë që nuk e kam thirrë zemrën asaj, Allah ose gjithë të më shpërblim. Rasit do më thonë shumë ta, plus edhe një rast tjetër, por asyse ka shumë rast, e cekë edhe i bën kaimi, e cekë do më thonë Muhammed ibn Lutfi e Sibak, një prej djetarve, e cekë për një djetar, e cekë thotë që, do më thonë të një rast bashkohor, thotë që është martu me një vajzë, edhe pasi që është martu do më thonë me atë vajzë, ka fillu që mos i përgjend në atë aspekt do më thonë sjedhje, so, apo pa marë parasysh do më thonë diçka që nuk i ka pëlqy ati, thjesht, thotë kur e pash atë cilësitë ajo ose atë veprët ajo ose thjesht pamjen e saj. Tha, mi dhonë divorc, tha problem. Para sy tha se nëse e divorcoja, tha une atëre, shumë problem që kishe martu në dokush. E shka me bon, tha e vendosa, tha për hirtë Allah, tha të baj sabër me ta, tjetoj tha me te. Edha e të regon, tha 40 vite i kam botash, 20 vite i kam botash bashketes me te. Tha pasha Allah, tha për hita ti sabri, shka Allah zhë u gjell e bona, dhe më thonë për hita Allah. Tha Allah, tha, unë fornizoj me fmi, tha të kajrit. Allah zhë u gjell, tha, ma bëni atë gruje, tha, begatshme, edhe ma mundsoj, tha, që të kem, tha, pozit një shoqëri. Ma mundsoj, tha, që të shkruaj, tha, se dise sa libra për fene Allah, tha, zhë u gjell, edhe gjitha qenë sadaka, tha, për Allah. Tha bereqeti asoj gruas. Tha bereqeti asoj gruas, tha, ma mundsoj, tha, që të kem lumturi, tha, edhe kënaqësi tha në shpinë time. Tha dhe besoj tha që nëse e kisha marrë tha një grua tjetër tha kur Allahu tha këtë bereqet nuk kishte për më dhon. Tha bereqetja kësaj gruas tha ka qenë fryti i saj ka qenë domethënë që ta kem atë bereqet. Por ndoshta ajo siç ka thënë pejgamberi Allahut, ndoshta e ka një cilësi të keqe. Mirë po i ka shumë cilësi të qera të mira, ti nuk e di se ku është hajri. Allahu e di ku është hajri. Nëse ajo e ka një cilësi që nuk pëlqen, ban sabër për hitë Allahut. Allahu ka me dhënë sukses edhe bereqet në shumë gjëra qira. Kjo është vetëm si dy raste, po sa ka raste qira, ka raste do më thonë, plot, për këtë arsye do më thonën, mos u ngut përse i për këtë divorcit, po ban sabër se Allah zë gjithë ka me shumë bereqet, në të martesë edhe ka me dhuru, pasars të hajrit. Ana qëtër, ekstremi qëtër, ashtë do më thonë se ka prej burave të cilë nuk u japin grave divorc. U bëjnë padreqi, i rahin, nuk a japin hakun, gruaja kërkon prej burrit divorc. Divorc nuk u japin. Divorci është në dorën e burrit. Këta burra të cilët u bëjnë padresi grave të tyre, edhe nuk u japin divorc. Ka mundësi mi ba gjuna Allah të zbuxhel, mëkat Allah të zbuxhel. Parasysh se divorci është rahmet. Parasysh se nëse ti nuk e don, edhe ajo nuk don. Edhe nuk i afroni njëri tjetrit. Nuk ka mundësi që ju të jetoni jetë lumëtër të kajrit. Jeta juve ka mundësi më shëndru në ferë. Për këtë arsye, pse me ndëshku njëri me qëtërin? Po divorci ka rahmet. E ndonë, ti jetë ndonë, aja jetën e vetë edhe kërri puna. Pse mi bo padresi asaj? Pse marë puna dhe më thonë që ajë të kërkon pasaj prej te e lëkull, të kërkon dhe më thonë divorci, të kërkon ndarje, pasaj ndërhin familjart, ndërhin gjyqi, ndërhin dhe më thonë njerëzit, edhe të vjen deri tek ndarja jote. Pse ashtu? Nëse ti e shef se nuk e don, i ban padresi, edhe nuk ashtë e knash me ty, atëre mas mirti ashtë do më thonë që ta, që të ndash do më thonë me te. Për këtë arsye mos u ban ekstrem. Asë në atë ekstrem do më thonë që ti e tepron me shprejt e divorcit, ose ngutësh, e asë në ekstremin qëtër do më thonë që ti mos ja pish divorc atër kur e meriton, që do më thonë ti i petasoj divorc. Gabim qëtër i burit ashtë do më thonë akuza ose qortimi i gruas pas ndarjes së saj. Ka prej burrave kur ndahen me gratë e veta, atëre fillojnë që të akuzojnë gratë e veta. Kur ndash me gruan tënde dhe më harroje. Mos ia cek të metat e saj. Mos ia cek gabimet e saj. Pra syesi edhe ti ke gabime. Po të kishte qenë dytë të mirë, kishte më qenë martesë. Po gabim kishin edhe ti edhe gabim edhe ajo edhe ka ardhet tek ndarja. Pas ndarjes ka mundësi me shpif sa të doni njëri për tjetërin, për asysh që nuk e din realiteti njerëzit. Ata nuk e din se që ka ndonë me shjush. Allah e din për këtë arsye, nëse ndokush vlet për gruan tënde, fol mirë për te. Nëse ndokush ash për mu fajsu, fajson në dytë. Ose thuaj se s'kemi pas mundësi që të bashkëtojmë mirë, edhe jemi ndo, e kemi pas se nuk ka mundësi që të jetojmë bashkë, edhe se cilë e kërkon do më thonë jetën apo lumturinë e vetë. Nuk është problem, amë jo do më thonë të marrish edhe shpifish, ose të flasish keqë që e bëjnë do më thonë të këni.
kur ndal prej grua sa vet, flet gjitha ato fshesi që kanë pas mes veti. Fol për të fjallë që nuk duhet me fol. I përhapin mesin e shoqërisë, qoftë nga ana e burrit apo qoftë nga ana e gruas ose qoftë nga ana e familjarëve tyre. Për këtë arsye, largojeni këtyre gabimeve. Gabim tjetër, as domethënë humbje e fëmijëve pas divorcit të grave. Ka prej burrave të cilët u bën zullum grave. Për arsye se fëmijët, nëse fëmijët janë të vogël kur ndahet burri dhe gruaja, fëmijët i takojnë gruas. Për këtë arsye nuk duhet që burri tenton që t'ia merr fëmijën gruas së vet. Lejo që të mirët fëmija prej gruas, vetëm se atëherë nëse gruaja nuk kanë shfetare. Pra sy se respektimi ose edukimi i fëmive në varët nga maslahatin, nga dobija. Nëse dy që janë fetar e praktikojnë fenë Allahut, edhe fëmijët kanë mundësi që të edukojnë të dy të njëjtë, atëherë i takon gruas. Nëse jo, nëse gruaja nuk kanë shfetare, atëherë do më thonë edukimi kalon dikun tjetër. Kalon duart e nënës së nënës. E nëse jo atëre tek nëna e prindit. Do thonë ka kushte, ka kriterë, jo nësi du. Për këtë arsye nuk i ban zullum gruas. Du të midit, mi mësu mirë dispozitat e fesë Allahut asë u gjelë. Dukuri qëtër, gabimi qëtër, ashtë besnikria apo besnikria e vogël e burit. Që do thotë kjo? Kjo do thotë që ti kër e ki morë gruan tënde ka qenë ere, ka qenë e bukur, ka qenë pasanike ndoshta. Ma vonë është smuja, apo smunjët e te përta e kanë deformu trupin e saj, e kanë deformu pamjen e saj, ose aje gruët dhe me thonën kanë ndryshu, është bëm ma fukara, apo ku e di unë shka thjesht, ti kur je martu me te, ja këdo një bes, se keme qenë me ta edhe të mirë edhe në keqen me ta ashtu si ashtë. Pa marë parasysh se si do të vije ma vonë, nga se ne nuk e dimi se si ka mundësi që të vinë situatat ma vonë, ka mundësi që ti të ndryshosh, ka mundësi që a e ndryshon. Edhe ti, nëse ma vonë, nuk të pëlqen, distancohesh prej saj, ftofesh prej saj, për arsye se pamja e saj është ndryshu, trupi i saj është ndryshu, është deformu, e kështu me radhë, atëherë ti nuk je besnik. Nuk je besnik ndaj saj. Ti do më thonë je besnik në atë aspekt, do më thonë vetëm se me epshin tanë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dini shumë mirë se sa e ka dashur Hatixhën. Tepër. Deri sa ka divergjencë se kanë e ka dashur ama shumë Hatixhën a Aishën. Edhe pse unë vet anoj se më shumë te ka dashur Hatixhën radhiyallahu anha. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çaq shumë që e ka dashur Hatixhën derisa cekës edhe pas vdekjes së saj. Ne dimi shumë se pejgamberi Allah tashmërzi tepër. Pas vdekjes së saj kur e ka dëgjuar zonin e motrës së saj, ia ka rikujtuar Hatixhën ka filluar me çajt. Më shumë ti shaka xhelozu Aisha radhiyallahu anha ka qenë Hatixhë edhe pse ka qenë e vdekur. Derisa e cekë, Aisha radiullana a thot se pejgamberi Allah të zbëgjel kur e ka therë një kurban apo një dash ka pas për pjesëve, e ka morë të më thonë disa pjesë saj, ja ka dërgu shoqeve të saj prej dashuris që e ka pas ndaj saj derisa e ka cekë shpesh derisa thot Aisha i ka thonë pejgamberit, ka zhelozu i ka thonë të më thonë se a nuk ka grua e qeter sikur se mos e pas grua e qeter në këtë dunjo përve se Hatixhës e pejgamberi Allah që i ka thonë ka thonë inna ha kanët, dua kanët, aja u konë, edhe ka qenë nana e fëmijëve të mi. E ka dosh te për të më thonë Hatixhën, nuk e ka rruën, ka qenë besnik ndaj saj. Merita që i ka posë grua e saj, nuk e ka rruën, kur pejgamberi Allah të zbëgjel. E grua ja jote e cila është besnike me ty, të respekton, deron, të edukon fëmijët, edhe me ty ka qenë brenda 10 apo 15 apo 20 viteve, deri tash, aja ka qenë besnike me ty. E ti tash fillon që ndryshosh, të ftohet, pse? Parasysh që ka fillu më plak, po dhe ti ke fillu më plak, apo arron. Nëse ajo është bëjë mjerë, dhe ti ke fillu më qiqan. Ama pe arron vetën. Po mendon se vetëm se ajo ka fillu më plak. Ti, mashallah, ti e meritoni në një gru e cilë është ma ere, apo? Këto janë, do më thonë, këto janë fjallët e burave. Kjo është e vërtetë, më kujton, mirë po nuk ka besnikri ndaj gruas. Edhe nëse mendon se do më martu me tjetër, nuk ka problem, mirë po jo llogaritë asaj, do më thonë që mi bëtë dëmë asaj. Parasysh se edhe ti ka mundësi më shëmtu, pamja jote ka mundësi më shëmtu, edhe bukuria jote ka mundësi më shëmtu, edhe Allah ka mundësi me sëpru me smunje ndryshme, mirë po ajo ka mundësi me qenë krau jote i gjatë, nuk të lënë, ajo është besnike ndaj teje.
edhe ti banë do më thonë besnike, apo banë besnik do më thonë dajsoj ashtu si që është, do më thonë besnike edhe ajo, dajtje edhe e fundit si gabim qëtër edhe kjo e fundit, edhe me këtë i përfundoj do më thonë gabimet e burit karshi grave, ashtë do më thonë se ka prej grave të cilat nuk ja din kimetin apo vlerës grua së vetë. Aje ka gruan e vetë të bukur në shtëpin e vetë, edukatore, fetare, gjitha i ka cilësit e mira, mirë po nuk naqet syri i ti me te. Do më thonë aje është personi i cili nuk naqet, nuk thot epshit të vetë, nuk e thot bot, stop, po gjithmonë kërkon tepër edhe ma tepër. Janë disa nga burat e si të veprojnë këtë gjithë, për këtë arsuja gjithmonë u merë lakimi tjerave, edhe shkon pas tjerave, ose i kërkon për martes tjerat. Deri sa kur martohet me te, shkon e kërkon edhe qetrën, për arsuja se epshi i ti nuk ngopet asnjëherë. Kjo është problem epshi. Mirë po Allah Zotëgjel ka mundësi ndonjëherë me sprovu atë njeri. Me sprovu edhe mja ditë kemetin grua se vetë, nëse ka qenë dhe më thonë e hajrit, edhe e ndershme edhe ashtë e bukur, dhe më thonë edhe meriton që qetë me te. Nëse ti mendon që duhet ta marri se një grua qetër, nuk është problem. Aja është e lejume. Mirë po, qëllim jotë mos jetë ky. Për arsuj se epshi nuk ka mundësi mungo pas njëherë. Qëllim jotë qetë diçka qetër, qetë forcimi imanit tanë, apo qetë diçka qetër. Mirë po jo ky. Për arsuj se epshi sa më shumë që i jep, aq më shumë kërkon. Edhe në këtë rast, sa më shumë ti shikon, aq më shumë ai kërkon. Për këtë arsuj thot Ibn Xhauzi. Thot se kur burri, thot e merë edhe i shikon një grua e cila është me robe, ose ka thot mundësi një burë me po një grua e cila është e veshu, edhe thot ati i vinë do më thonë mendime ndryshme përsej për këtë bukurisë e saj, thot edhe mahnitet me bukurinë e saj edhe aron gruan e vetë, edhe shkon shpejt që ta fejon ta marton, pasi që e marton thot e haron, edhe shkon do më thonë edhe e kërkon do më thonë qetër. Ky njeri nuk e ka qëllim ta mbron derin e vet. Ky njeri e ka problem epshin e vet. Për këtë arsye është mirë me a ditë vlerën grave, edhe me di se çka posedon shtëpinë tënde, mos më mol lakmi tjerave. Edhe nëse dëshiron që të martohesh, le të jetë për diçka tjetër e mos jetë për shkak lakmisë tënde, ndaj grave tjera. Kjo është për sa i përket shkurtimisht disa nga gabimet apo disa nga dukuritë negative të cilat i bëjnë burrat kashi gratë të tyre. Elus Allah në Zogjel që të nabang nga ta burrat të cilat i respektojnë gratë e veta. Elus Allah në Zogjel që të nalargon apo të namënjanon ato gabime të cilat i bëjnë dhe grave tuna. Elus Allah në Zogjel që në mësën të ajopin drejtat ashtu si shalëson Allah dhe pengameri ti. Edhe elus Allah që të nadërgon bereqet edhe lumëturi jetët tuna dëshurëtore. Edhe elus Allah në Zogjel që është do musliman edhe muslimanët e mushiran. Vë e kulli kovni hadha. Vë e stakfirullah e li. Vë e lëmë.